Kalon një kerr me dalë përpara. Po. Se s'mos ju të. Nuk dan edhe dalë në rrugë. Është fenomen, jo, po dhe të plot të plot shtatë shtu. Amo të na nuk kanë të ndalën, du me thonë, që sa raste janë të ndodhë. Amo, Benin që po mas lufte, ka pi luftës mo, ka kontrolla, nuk është më sikur përpara, se shteti merr ku. Po, Ti me shku në shtetet e Afrikës, ti çmendesh, çmendesh, i hajnë. Njerëzve që i mojnë qentë dhe i strehojnë. Amo me shku në Azie, në Kosovë është lulë. Lulë është. Po Edhe pse është ranë, amo apet mirë, përkundrazi. Na që po folëm për venin tonë. Se më ka ra rast me hecë, na përbuhet ka mos, unë të merru, na vëzit qysh, apet në Kosovë, edhe pse ka raste shumë të rana. Po mu vjen inati edhe prej aktivistave, shembull, se unë jam vetë aktiviste, jam vetë dashamirë, se ju nimoj e tepër shumë ju nimoj. Po nuk jam tip që postoj sa në vene, që do që bëj e bëj prej zemrës, edhe s'jam tip që postoj. Shembull që më ka ndodhë, si vjetë, unë kam shumë raste, po qëto mas interesanti. Të shpia jam është një banis aty edhe që lëshojnë me qëra, do me thonë, është tri kat. Edhe një mëngjes, po dalë për shëtitje në qenin tam, edhe pe peni një zo, klish i vogël, aty, të ciot, au, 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 kështu që e kanë. Edhe tha, shku me dita, bëden, se qova largë. Edhe po dalë në Ballkan, vera, apet. Ku jam të e një, ku jam të. Nuk më isha mu bara has, qeni do këtë kërë të kajt, e lëshën atë zanin e vetë, na që kena e dina kur kanë. Veç kur pesho qenin në Ballkan. Kur po më kallzojnë kojshia, do me thonë, ai qenë që 3 dit. Në Ballkan. Në Ballkan, plus në zetë, kitë i ra dilli, e kanë mshel, ato rolletnet këtë mshelta, amo nuk u një qeni, unë se kum një, 2 dit, tri, kur po më kallzojnë që 3 dit aty, ja u çmend, Pa hongër, pa të pi, thiri po. policinë, unë e direkt, aty s'disha që me ba, se në katën e dytë. Policia, po që më njerë, po, jo faktikisht, jo, një zjarrfiksat jo në zonë, sa ne, thash, a jeni të e ditë që është urgjente diçka, do me thonë ka lidhje me një shpirt që nuk ka zo, ka met pa mbrojtje. Tani po get që po t'jone, ja u reply, erdhën zjarrfiksat, sa ne, e bënën të madhe, hëpën e pështun, o farë qeni, i shkon të dek për ujë. Kur ja kum qitë ujin, nuk deke mungi ujë. Qatë shumë u kanë eqët, e për qatë rast kum reagu. Ajo ka dalë edhe në për lajme, sa Qa në ka ndodhë vene. manej me pronart? E Manej banesës? e ka marrë e ka adaptu policia. Policia? Që ajo po u ardh edhe e ka adaptu. Nice. Tash qeni alo është ajo familja bile 2-3 herë jam shku e kum po. Je bo I sebeb ti edhe vogël. tash si ka është në mbrojtje. Ai ka jetë, sa ai faktikisht kish dek, do me thonë. I bike Ato e dielli. kanë harru, dikush E ka nguju dikush edhe jo një. Paraprakisht. Po, edhe ata jo nisën deti. Para meno, me çfarë What the logjike fuck? ti e lën qenin në Ballkan, pa ujë, pa buk. E ti lulat s'dosh mi lon vet pa i vadit e le E, mu. Mor unë- kena unë- në deti, a di më sa tërket shumë kom telefon një kajt. vadit. Po e të Sa kuptu. më muajën sytë të kajta. Se veç e menoj isha bellën tam me lën në Ballkan, po kur njëtë se lën në Ballkan. Ku? Me pas lejen, Po, komunë shku e marrë. Unë edhe këto e kisha pru këtë ligj. Këto Vjen, faktikisht e ka kanë do e kanë ka pru Qysh ke ligji? me këtë çipin Do shme mrena. pas leje edhe me përmbush standardet Me pas, po. për me pas qenë. Se ke është e shty, apo ndrejsh mirëve. Tash e kanë pru këtu me pas çipin, shembull Bella e ka çipin. Po, Qatë si pas moment që mik, ose që po bjan fjala, pe hupi one që s'bjan laf, momentin që shembull e gjen ti, e qon te veterinari, direkt e skenon në trup, edhe dalin kitë dhanat e mia, numri, emri, edhe automatikisht unë ha dënim. Po këtë të na shumica nuk i përkasin. Kështu që do të me ngrit zanin për këtë çështje.